Besimtarët islam gjatë ditës së nesërme në të gjithë botën kremtojnë festën e Kurban Bajramit. Rrugët e qytetit të Gostivarit nuk e kishin atmosferën festive të viteve të kaluara, por sido që të jetë, një lëvizje më e madhe qytetarëve dallohej. Mes mundësisë dhe dëshirës, besimtarët kishin dalë për t'u furnizuar me gjërat e nevojshme. Megjithatë, prezenca e virusit korona dhe mosardhje mërgimtarve në vendlindje, sipas qytetarëve të Gostivarit, do ta zbehë këtë bajram dhe festa e nesërme nuk do të jetë e njëjtë si në vitet e kaluara. Në emër të traditës së bukur fetare, çdo kush sipas mundësisë që ka, përgatit edhe ëmbëlsira, por së fundmi ato preferojnë t'i porosisin në përëmbëltore. Por gjithsesi pa ëmbëlsirë nuk bën, dhe kjo ishte arsyeja që ëmbëltoret gjatë ditës së sotme ishin mjaft të frekuentuara. Pos ushqimeve të nevojshme për tryezjen e bajramit, traditë që nuk ka përcehet dot, është blerje teshave të reja për më të vegjlit. Ndonse krize ekonomike shkaktuar së fundmi nga pandemia ka prekur xhepat e çdo kujt, qytetarët po bëjnë përpjekjet që tradita mos të ndërpritet, edhe pse dyqanet më të vizituara dukeshin ato me çmime më të voliqme. Kualiteti duket se tashmë ka marrë trajtën e një luksi, e këtij fakti s'ka kush i gëzohet më tepër se vetë fëmijët. Këtë merë janë, këtë në vakët. Shtepare shumë dhe hana. A me ndoni se ki bajram nuk do jetë si tjeret, sepse si kemi mërgjimtarit, virusi? E, po pak duhet të jenë këtau, në reshtë, a më shetë si nuk pionë që të i shëndosh. Mive, a bu keni blerë të esha? Aha, aha, këtë puna regullë ashte. Po si shë vetë? Ku jo njerëzit? Për të tomë që të rësen? Ju i keni bërë përgatitjet për bajram? Përgatitjet që tërpare pëqotë, tatë li pëqotë. Po unë i këmë bërë përgatitjet vetëm që jom vetë, s'kom familje në kom të poshë, ato s'kom nejra së njëni, jom vetëm e shoqën e me. Ki bajram nuk të tje si tjere se shumë ka shpranësi shërë, nuk ka nejra ato t'jashmit, edhe shumë problem është, ka me dyqanët, ato s'ka në ekonomia, ka ra. Po mund, në 80% mund të thomë se ullet e ekonomia. Nuk është. Për çfarë arsye? Po, po, e një virus, e një grupeqarët. Ju e personalisht e i botë përgatitjet? Po. Keni po, bjerë në mbëlsira? Po. Mive të esha u keni po, bjerë? Po, sigurisht. Po, së mu tjetë si bajramet e tjera, se ki bajram është asë njerë ma fukarallak se ki bajram s'ka pas. Ju personalisht i botë përgatitjet e fundit? Këtë ne i bom, këtë. Ma nuk e vetëm unë, po botë përgjithsi, ki bajram, si këtë bajram asë njerë fukarallak s'ka pas. Kejtve. Po, kemi pak vështërsi me pandeminë, kështu që në bregosin shumë, mendoj, mërgjimtarët tani kemi, është një mungesë e madhe, do me thënë, ekonomia ka ra, kështu që do të jetë vështërsi, do me thënë, për na që jetojmë këtu, po, përgjithsi, qenë ato shëndoshe mirë, po ndoshta mot do të regulohen punët dhe do të vinë në vend. Ju personalisht i keni bërë gjitha përgatitjet? Kemi bërë përgatitjet si çdo musliman, kështu që do të shkojmë nesër në bajram, vetëm nuk mundem ta falim bajramin. Mendoj sabahun, kështu që vetëm do të ketë 15 minuta për faljen e bajramit, më sandaj do të vazhdim me. Fëmijët ata që gëzojnë më shumë ti në festa. I keni vukën i blerë tesha treja? Po, kam një mesa, kështu që u kam gjetë diçka për gëzohen edhe ato se kemi një fest bajrami. Qështë sëmë, kemi bo azër, kretë, qajë. Fëmijëve dhurata tesha u keni blerë? Po, kretë kemi bo. A mendoni se do jetë ki bajram ndryshë nga tjere, se përse si tuket se ashto, virusi? Ashto tuket. Mirë, isha Allah të pojmë. Falinde. Si ato që paramat si kemi bo, të është këtë majrë, sa shëndot? Nga ëmbëltorët e qytetit thonë se bajrami në gjendje pandemie ka goditur rënd biznesin e tyre. Me gjitha të, ata shprejnë të kënaqur nga porosi që janë bërë dhe nga shqitje ëmbëlsirave në ditën e sotme. Shqitja, pa nuk është ma shqit duhet, ma pa imi të knashët, do shta ka qenë ma më jërë motëve tjera, për shkatë mërgjimtarve, pa ta shqit s'ka nashë mërgjimtarët, mirë është edhe këshume. Jemi të knashët. Pandemija sa ka ndiku virusi? Po, ajo ka ndiku shumë, por ne jemi mësuar për balone, me të mirën, me të keqen, po inshallah bëhet mirë. Me pak fjalë mirë. Mirë, po, jemi të knashët, deri diku, po, ndoshta kemi shpresa, ma shumë bëhet ma mirë. Dita e Kurban Bajramit për besimtarët islam fillon më herët se ditët e tjera të zakonshme.
Pas faljes së namazit të Bajramit, viziton varezat e të parve, por kjo gjë këtë vit nuk do të realizohet shkaku i virusit. Më pas shtrohet tryeza e Bajramit dhe pastaj ata që kanë mundësi presin edhe kurban. Ditët festive shoqërohen me vizita tek të afërmit, miqt e familjarët, kjo me qëllim që të mos humbën lidhjet farefisnore, si dhe brezat e rinj të njihen mes veti gjithsesi, edhe ky rituali festës këtë vit preferohet të jetë sa më i reduktuar, duke ruajtur distancën me të vetmin qëllim që mos infektohemi me virusin korona, sepse jemi në gjendje pandemie dhe nuk guxojmë që festën ta kthejmë në vaj.